Shikues të ndëruar, mirë mbrëma. Javën që shkoi ku vendi Feriza i t'i ka dhënë dritën një shile rishikimi të bugjetit. Bazuar në dhënat e drejtorisë së financave dhe bugjetit, rishikimi ka prekur dy kategori, shërbimet dhe mallrat dhe kategorinë e investimeve kapitale. Mësohet se me rishikim pritet që këto vetë të investohet në disa projekte kapitale. Rishikimi i buxhetit që e mori miratimin e kuvendit të Ferizajt javën e kaluar ka prekur dy pozicionet e ti, kategorin për shërbime dhe mallra dhe kategorin e projekteve kapitale. Zyrtarët e drejtorisë për financa dhe buxhet kanë thënë se deri te kjo ka ardhur për shkak të aplikimit të kodit të ri 5 shifror. Ne rishikimin e kemi bërë në dy pozicione, në atë kategorisë e mallrave dhe shërbimeve dhe në investimet kapitale. Qëllimi i këtij rishikimi ka pasur për bazë pasi që në këtë vit për herë të parë është bërë edhe kodifikimi apo është apliku edhe kodi 5 shifror, andaj organizatat buxhetore të gjitha kanë pasur mundësi që të bëjnë këto rishikime brenda për brenda kategorisë së njëjtë ekonomike dhe në këtë rast ne kemi bërë vetëm një rishikim të kategorisë së mallrave shërbimeve, që ka vlerën mbi 224.000 euro, si dhe të investimet kapitale është dikon 351.000 euro, është bërë kalimin nga një programi në programin tjetër, vetëm pa e kaluar edhe kategorinë ekonomike, gjithëherë duke i ruajtur kufit. Në kuadër të rishikimit të buxhetit është bërë ridestinimi i mjeteve për disa projekte infrastrukturore. Zyrtarët e drejtorisë për infrastrukturë kanë thënë se bëhet fjalë për disa projekte me rëndësi kapitale. Projektet cilat pas rishikimit janë futur në listë projekteve dhe cilat kanë qenë dhe se të është vazhdimi kanalizimit fshatin Dremjak, pjesëmarrjen projekte me donatorë, është projekti ndërtimi shkollës së mesme në Ferizaj, 25.000 euro të cilat janë shtu nga vlera e përgjithshme, shkolla në Slivov. To janë ato projekte të cilat janë paraparësi dhe përfundimi kanalizimeve në qytet dhe fshata, për arsye se kemi kërkesa bukur të ndaja për pjesë kanalizimeve që vakt nuk janë përbërë. Bazuar në të dhëna që ofron kjo drejtori, buxheti nuk ka pësuar ndonjë ndryshim sasior, por vetëm ka prekur ndryshimet në përpozicionet të buxhetit aktual. Plotësisht buxheti nuk ka pësuar ndonjë ndryshim sepse nuk e kemi prekur kategorinë ekonomike dhe kemi bërë këtë rishikim në bazë të instruksioneve të marrura nga Ministria e Financave. Me rishikim nuk shtuhet vlera e buxhetit, por është e para parë aty ku kemi pas kursime janë liru mjetët dhe ato projekte cilat shofim që këtë vetë nuk mund të vimi i redestinoj mjetët. Se me rishikim buxhetit nuk ka ndë një rritje të vlerës e buxhetit. Ndryshe, kërkesat e organizatave buxhetore kanë bërë që të rritën kërkesat për rishikim, nga se organizatat buxhetore nuk mund t'i planifikojnë shpenzimet në masën e paraparë. Kjo arrihet vetëm në sajet të rishikimit të buxhetit dhe ridestinimit të mjeteve. Në fshatin Surqin të Ferizajt ka filluar asfaltimi disa rrugicave të këtij fshati. Me këtë rast, kryetari Ferizajt Muharrem Svarça theksoi se këto punime janë mjaft rëndësishme dhe mjaft dobishme për gjithë banorët, e veçanërisht për nxënësit që do ta kenë më të lehtë lëvizjen e tyre drejt shkollës e mjediseve të tjera. Investimet për këtë lokalitet në kuadër të këtij projekti u bë ditur se kapin shumën rreth 220.000 euro. Në fshatin Surqin të komunës së Ferizajt ka filluar projekti për asfaltimin e disa rrugicave të këtij fshati, të cilat u thase do të mundësojnë një qarkullim më të mirë këtyre banorëve. Kryetari i komunës së Ferizajt Muharrem Svarça tha se përmes investimeve të reja të këtij fshati, po mundohen që të ulin edhe migrimin nga fshati në qytet. Ai theksoi se po punojnë që në këtë fshat të sjellin edhe projekte të tjera të rëndësishme. Sipas shënimeve historike datën që nga lashësia për organizim të jetës këtu, dhe i cili për fatkeq ka qenë në një mënyrë i harruar nga të gjitha pushtetet e gjertaneshme. Tash ne këtu po mundohemi të kthejmë mënyrën e mirë të jetës
dhe të eliminojmë të gjitha shkaqet e shpërnguljes dhe të migrimit kështu nga ky fshat në drejtim të qytetit, përmes investimeve që po bëhen në asfaltimin e rrugicave të këtij fshati në një gjatësi prej mbi 3 kilometrash, në gjërësi si pas standardeve tashme të aplikushme në komunën e Ferizajt prej 6 metrave dhe me shtres të asfaltit 8 cm, e cila shtres do të mundësej edhe qarkullim edhe të automjeteve me pesha të rënda, përshkak se tashmë në për këtë fshat do të shtohen nye qarkullimi edhe nga investimet që po bëhen përmes Ministrisë Infrastrukturës që lidhë fshatin periferin e fshatit Surqin me prelezin e Muaxherve dhe me fshatin Papaz, një projekt që është në fazën përfundimtare të hartimit me cilin ne do të konkurojmë, me cilin ne kemi përfitu dhe me cilin ne do të realizojmë procedurat e tenderimit. Besoj që janë tepër të rëndësishme dhe tepër të dobishme për banorët e këtij lokaliteti dhe për të gjitha shtresat e popullsisë së kësaj zone, në veçanti për nxënësit që do të kenë mundësi më të mirë të lëvizjes edhe në drejtim të shkollës. Edhe banorët e fshatit Surqin i mirëpritën këto investime në fshatin e tyre, thanë se edhe më parë kanë pasur nevojë për investime të tilla. Në fshatin Surqin, pas këtyre investimeve, u tha se mbetet vetëm rregullimi i trotuarit dhe ndriçimi. Këto investime janë mjaft të çelluara në fshatin tonë, për shkak se ka pas nevojë edhe më herët të intervenohet në këtë rrugë. Kemi qenë shumë të izoluar dhe kjo do të na mundësoj lëvizshmërinë dhe me këtë projekt do të realizohen të gjitha projektet e mundshme në fshatin tonë, përveç disave të cilat shohim pastaj do të realizojmë. Ne kemi qenë pak a shumë si të izoluar për shkak të kufizueshmërisë së lëvizjeve në fshat, për shkak se asfalti ka qenë shumë larg prej disa shtëpive. Me këtë projekt të gjithë jemi të barabartë në fshat. Do të shohim pas kësaj infrastrukture të shohim për trotuar dhe ndriçim. Është do të thotë një gëzim shumë i madh për gjithë banorët e fshatit Surqin. U kanë vështirë do të thotë. Ne kanë vështirë do të thotë rrugët janë kanë domthonë me zhavar të shruar mirë, po qarkullimi kanë më i vështirë se ata, ne plus gjithmonë të pritet për pushtetëve tjera në, me premtime me sa nuk kanë arritas në ardhmë. Domthonë kanë lënë gjithmonë pushtetet. U bë e ditur se investimet në fshatin Surqin për këtë projekt kapin shifrën e mbi 220.000 eurove. Në ambientet e Universitetit të Shkencave të aplikuara në Ferizaj është hapur sot ekspozita me punimet punuara nga studentet e këtij universiteti. Kjo është hera e dytë që studentët promovojnë shkatësitë e tyre praktike në profilet që ofron ky universitet, ndërsa në hapje të saj pranishëm ishte edhe ministri në detyrë i arsimit Arsim Bajrami. Ai me këtë rast ka thënë se ky universitet, edhe pse i ri, po shërben si model edhe për universitetet të tjera. E në anën tjetër, rektori i Universitetit të Shkencave të Aplikuara Akron Bajraktari ka thënë se kjo e tregon më së miri për kushtimin e studentëve për punë praktike. Brenda një muaji, studentët e Universitetit të Shkencave të Aplikuara në Ferizaj kanë realizuar aktivitetin e punës praktike. Gjatë kësaj kohe, me sukses ja kanë dalë që të punojnë vepra të ndryshme, të cilat edhe i kanë ekspozuar në përhapësirat e këtij universiteti. Promovimi i kësaj ekspozite është bërë sot, në të cilën ishte i pranishëm edhe ministri i Arsimit Arsim Bajrami. Ai me këtë rast ndër të tjera shka vënë në dukje se ky universitet me një moshë të re po shihet si një universitet model, jo vetëm në vend, por edhe në rajon. Madje ka shtuar se shumë shpejt kërkesat për profilet e këtij universiteti do të rriten dukshëm. Dhe Ferizaj i kemi bërë një universitet model jo vetëm për Ferizaj, por për Kosovën, një universitet që nga një ëndër tani është bërë një realitet i respektuar. Unë ndihem krenar, ndihem koklart, kudo që shkoj, në çdo televizion, në çdo intervistë, edhe gjithmonë unë e nisi intervistën, keni përcjell me këtë universitet. Sepse ky është një universitet i shekullit 21, një universitet i cili ofron lider të së ardhmes. Unë bëshoj këtu shumë vajza dhe djemë që ka një ëndër, që dhe në Republika Kosovës duhet të bëjë realitet. Ëndra e tyre është të kenë edukim, të marrin kualifikime, të punësohen, të bëhen biznesmen, ndërmarrës, të bëhen lider, të bëhen të lumë tër vetëm, të bëhen të lumë tër familje. Jemi një vend i ri, ja kemi borës rinis, kemi resursi kryesori Kosovës janë tri. Me pas një shtet tjetër, këtë rinis që kemi ne, do tjetë shtet më i lumë tër.
dhe ne kemi një rini evropiane, një rini studentore shumë aktive dhe kemi për detyrë të punoj. Këto 3 vite të punës e Universitetit Shkencave të Aplikume kanë qenë 3 vite të promovimit të një modeli të një universiteti që fare ne dëshirojmë ta kemi. Edhe rektori i këtij universiteti, Agron Bajraktari, është ndjerë i inkurajuar me punën e studentëve të tij, duke thënë se kjo ishte e pamundur pa bashkëpunimin me bizneset dhe mësimdhënësit e këtij universiteti. Kjo punë do ishte e pamundshme pa stafin akademik dhe jo akademik të institucionit tonë. Por, për të kompletuar kjo, duhej edhe bashkëpunimi me ndarmarrjet, pasi që institucionit tonë i mungoj ambientet e kërkuara laboratorike, për shkaqe tashmë të njohura, për shkaqe financiare. Andaj, një falendrimi veçantë shkon për kompanitë private dhe publike, të cilat kanë ofruar bashkëpunimin me neve, dhe ku studentët tanë po e marrin vlerat e kërkuara nga tregu sot. Puna jone ngushtë me ndërmarrjet, puna jone ngushtë me bordin industrial, i ngritur pan institucionit ton, po krijon këta profesionist të së armës, të cilët tregu vetë se po i pret. Të dua shumë student, ju jeni dëshmitar të asaj që ne marrim pjesë vazhdimisht në për praktika, në për ndërmarrje. Më vjen shumë mirë që studentët tanë në kompeticione kombëtare në Kosovë janë shpallur studentët më të mirë. Ndryshe, kjo ekspozit është e dyta që po realizohet nga studentët e këtij universiteti. U tha se kjo është gjenerata e dytë që po i vazhdon studimet prej se është themeluar Universiteti i Shkencave të Aplikuara. Në fshatin Softaj të komunës së Ferizaj kanë filluar punimet për ndërtimin e zyrës së gjendjes civile. Aty do të marrin shërbimet dhe banorët të fshatrave për rreth. Edhe komuniteti i këtij fshati e mirëpriti këtë investim. Filluan punimet për ndërtimin e zyrës së gjendjes civile në fshatin Softaj të Ferizajt. Në këtë zyrë pritet të marrin shërbimet banorët të disa fshatrave për rreth. Kryetari i komunës së Ferizajt Muharrem Sfarça me këtë rast tha se po mundohen që zyrat e gjendjes civile qytetarët të kenë më afër shtëpive të tyre në mënyrë që asnjë banor të mos ketë nevojë të udhtojë me kilometra. Sot jemi në inaugurimin e punimeve në zyrën e gjendjes civile në fshatin Softaj, e cila zyrë ka një traditë të gjatë të funksionimit, përkundër asaj që viteve të fundit ka qenë jo e funksionalizuar. Gjithë qytetarët e këtyre lokaliteteve që grumbullojnë një numër të madh fshatrave, nga fshati Rauvic, Papaz, Softaj, Sazli e tjerë, pojatët e tjerë kanë gravituar për rregullim të dokumentacioneve në zyrën e vendit në fshatin Talinov si Muaxherve dhe ne po dëshirojmë që zyrët e gjendjes civile t'i kemë më afër qytetarëve. Aty ku janë banorët tonë, aty t'i kemë edhe shërbimet, mënyrë që mos ketë nevojë asnjë qytetar të merr rrugë për qytet ose për zyra tjera të vendit. Unë besoj që objekti do të jetë i cilësisë së lartë edhe ekzekutuesi punimeve kompania Betoni do t'i ketë këto parasysh në bashkëpunim edhe në përfilje të rekomandimeve të mbikëqyrësve tonë të komunës së Ferizaj, të cilët gjithnjë më shumë po rrisin cilësinë e investimeve dhe cilësinë e punimeve duke krijuar edhe mundësi për një afat më të lartë të qëndrueshmërisë së këtyre investimeve, që për fat keq nuk ka qenë ndonjë praktikë e gjertanëshme. Me investimet që po bën komuna e Ferizajt ka arritur jo vetëm që të ndal migrimin e banorëve nga fshati në qytet, por e ka bërë jetën më të lehtë dhe më atraktive, më të dashur për banorët e këtyre fshatrave, të cilët tashmë nuk do të ecin në përbalë dhe të cilët sigurisht që të gjitha shërbimet do të kenë me ofër. Banorët e fshatit Softaj thanë se një investim i tillë u është dashur ka herë. Përfaqësuesi i këtij fshati Fadil Lipovica tha se edhe më parë kanë pasur një zyrë të gjendjes civile në këtë fshat, por që sipas tij ka kohë që ajo nuk po funksionon. Ky projekt është po mirëpritet në mënyrën më të mirë të mundshme. Për faktin se zyrja e gjendjes civile ka ekzistuar këtu dhe është një ndër zyrat më të vjetra që kanë qenë më herët, mirë po në vitin 2012, po shkoqet
teknike këtë objekti i stërvjetruar dhe janë është ndërprej puna këtu dhe është bërë në talinafës të muajgjerve. Kërkesa junia vazhdimisht ka qenë që zyrja e vendit kthehet këtu ku e ka posë vendin në fshatin Syftaj. Por një arsye dhe një qëllim kogja të matë këtë jetë, sepse këtu gravitojnë një numër i madh i fshatrave dhe janë pjesë e kësaj gjendje civile, si për shembull Ravic, Syftaj, Sazli, Papaz, Pojot, Talinafës i Muajgjerve një pjesë. Në realitet, unë kam hosë edhe njerës që kanë orde për Talinafësit e Live për të kërku dokumenta këtë që ka qenë në zyre vjetër. Ju peshini edhe njerës të prezencën e njerësve që janë këtu, so kanë qenë të interesum dhe so kanë dëshiru këtë projekt që të bëhet këtu. Ky projekt është i misor dhe njërë më të jashtëzakonshme që të mundshme. Mësohet se ky projekt u financua nga Komuna e Ferizajt me mbi 32.000 euro. Ndërtimi i këtij objekti u tha se pritet të përfundojë brenda 90 ditësh. Ndrojmë temë, mbi 200 antarë të rinë rështohë në Aliancën për Ardhmërinë e Kosovës në Ferizaj. Kjo i gëzoi drejtuesit e partisë. Ata thanë se ka ardhë koha që vendi qeveriset nga koalicioni PDK-AK Nisma, me të nominuar për kryeministër pikrisht liderin e AK-s, Ramush Haradinajn. Mbi 200 të rinë të komunës së Ferizajt u bashkuan Aliancës për Ardhmërinë e Kosovës. Prurjet e reja në parti mirëpriti kryetari degës AK-s në Ferizaj, njëherësh kandidat për deputet të kuvendit të Kosovës nga koalicioni PDK-AK Nisma, Gjavit Zariqi. A i tha se rështimi çdo ditë më tepër antarve në AK, po dëshmon se subjekti liderit Haradinaj po ecën drejt fitoreve të reja. Unë ndjehem i lumtur dhe njëtë në kohë ndjehem krenar që vullneti i qytetarëve të komunës së Ferizajt për çdo ditë më shumë shtohet dhe rritet për Aleancën dhe për liderin e saj zotin Haradinaj, i cili në të gjitha etapat e kohës, në të gjitha periudat kohore u treguaj denjë kombëtaresht dhe dha kontributin e vetë, jo vetëm, po edhe me familje, për të sjellë liri ne që ne të jetojmë të lirë. Por që kjo nuk mjaftoi sepse edhe 17 vite pas lirisë, Kosova ka nevojë edhe më tutje për njerëz të devotshëm të kombit dhe të shtetit, siç është zoti Haradinaj, i cili kaloi të gjitha fazat e pasluftës dhe u dëshmua se ishte në të drejtën e tij për lirinë e kombit dhe shtetit të vet. Nuk është rastësishme që zoti Haradinaj është nominuar edhe nga subjekte tjera, sidomos nga Partia Demokratike, për kryeministër të vendit. Sepse sot më shumëti i duhet Kosovës një lider siç është zoti Haradinaj, i cili pos guximit që ka edhe vizionin për të udhëheqë dhe për të ndryshuar gjendjen çfarë kemi sot ne në Kosovë. Edhe shefi shtabit zgjedhor të degës së AK-s në Ferizaj Naim Ferati tha se po punojnë intensivisht për dal fitues në zgjedhjet e parakoshme të 11 qershorit. Edhe një herë Ferati shpjegoi pse duhet të votohet partia me sloganin "Ka ardh koha". Kosovës i ka ardh koha për njerëz të mirë, Kosovës i ka ardh koha për një kryeministër të mirë, Kosovës i ka ardh koha për ushtri, për integrime, për zhvillim ekonomik, për punësim dhe për shumë iniciativa të reja të cilat deri më tash kanë munguar. Të rinë që u antarësuan në Aliancën për Ardhmërinë e Kosovës në Ferizaj, u pajisën edhe me libreza të partisë. Të ndëruar shikues, ishin këto materialet e përgatitura për këtë Fakte Plus. Unë ju falenderoj që na keni ndjekur dhe miru pafshim.